Muça? Se u thonë shumë gjëra. Po pra Tani, po. e para fakti që deputetët e Partisë Demokratike dhe ata, kur them Partisë Demokratike, e kam për deputetët e doktorit, dalin në për studio, një ndërta ishte mbrëmë ku unë isha prezent, dhe thot që unë do jem si gjithë qytetarët në atë protest dhe nuk jemi ne organizatorët e kanë dorë qytetarët. Ky është mesazh për atë që tha Zoti Burimi fatkesisht. Por ndryshimi qëndron që përball Heq përgjegjësi nga vetja thua. Shqyr Zotit. Patjetër dhe po lot kuptohet që gjithçka mund të ndodhi. Ne nuk mbajmë përgjegjësi sepse tani fatin e ka marr populli në dorë dhe populli vepron si di vet, nuk jemi ne. Pra nuk mbajmë përgjegjësi. Fakti që s'mbajmë përgjegjësi do të thotë që ajo që thot Burimi nuk është krejt pa dhënë si tezë. Sepse patjetër më ajo është tezë është faktor tragjik. Pra analista jam duke bërë. Është kjo gjerë, ajo tezë është. Tezë, po tezë realiste, qasë realiste, totalisht pa moral, pa si logjoje. Po, pra po. A e që ta Burimin, në thelbi, ishe e rënd, po. Në momentin që ti thua që unë nuk mbaj përgjegjësi për çfarë mund të ndodhë, këtu pastaj praktikisht ti nuk mund të thua se si do shkojë ajo protestë, sepse ti po heq dorë nga organizimi. Dhe mbrëm deputeti i Partisë Demokratike ka hequr dorë nga organizimi në një studio televizive. Dhe sa po na thua emrin, kush ishte ky deputeti? Sa po thua deputeti? Kush ishte deputeti? Sa ta dim. Luan Baçi, okay. Luan Baçi. Antari kryesis. Kështu që unë nuk mendoj se do jetë kaq mjalt, sepse çfarë vlere ka që Sali Berisha të bëjë të njëjtën gjë siç bënte Lulzim Basha. Që mbledh njerëzit në shesh, bën një dy rrath rreth kryeministrisë dhe kthehet prapë në shtëpi. Ku është diferenca? Unë jam me Gashin më pa tjetër. Unë jam që dilet që të protestohet me qytetari e kështu me radhë. Por problemi është që për çfarë i duhet? Sepse në finalet të tjetë do i thonë, po çfarë ndryshimi ke ti nga e që ishte për para? Ne të risollëm se të cili e burri që çan male dhe rëzon. Nuk je a i që në thua dil një shesh më gjoni mua dhe partaj. Mos binja civile është edhe bojkot më flogërt. Është bojkot total më. Shkonin darë dhe shqip një pikë. Se kjo histori është hajdeni 12 me 4, 4 me 8 është ushtimi drejt Gjirokastrës dhe shqipni pastaj primin çfarë do thot Luizi me Kjarën. Do të thon, kjo është mohabet kot. Në qoftë se është për kaq, kot e thrasin. Për çfarë thirret protesta? Ai thotë që ne do rrëzojmë Tiranën dhe ky është fillimi i fundit. Fillimi i fundit do të thotë që ose ata do tregojnë në mënyrë demonstrative pa kënaqësi dhe nuk po them që do ketë vrasje kështu me radhë. Por do godasin më, indignata kjo është. Ose më ndej është një takim elektoral i partive opozitare që mblidhen në shesh dhe mbajnë fjalim me kryetarët nga që kryetarët përtojnë të shkojnë në për qytete për takuar militantët e tyre. Por dhe në këtë rast është absurde. Pra unë nuk e kuptoj, unë kuptoj një gjë, domethënë. Flogër, ti e duke analizuar disa nga tezat që bëjnë Berishën të dalë në këtë protest. E para thua mund të jetë skenari, pavarësisht se askush nuk ishte dakord këtu, por që është një skenar ai i Burimit. I dyti, po, të kuptoj, po themi po marrim tezat. I dyti është skenari që ne nuk shkojmë do t'i takojmë të gjithë, le të vinë ata të gjithë te ne, që ishte kjo e fundit që the. Dhe e treta është edhe skenari pastaj për të parë kush vërtet e ka Partinë Demokratike, duke hequr përgjegjësi nga vetja. Tani, unë këtë të fundit nuk e llogaris fare. Okay. Që Partinë Demokratike e ka Sali Berisha në masën mbi 70%, unë të nuk e diskutoj. Dhe këtu mund mos jemi dakord me Meçën për shembull, por kjo është mohabet debat për mua i kot, po flas për në terren, se në parlament është debat tjetër. Ajo që unë nuk kuptoj nga kjo protest, është si ka mundësi që jemi në vitin 2023 dhe në vend që të ngrejnë kauza lokale, për shembull, opozita, në çdo qytet të ngrejnë nga një kauzë, që të përfaqësohet problemi se cili qytetar në se cilin qytet dhe të filloj nga poshtë lartë mandej me një protest ma dhe masive për të shprehur pakënaqësinë, këta presin që të dali një ngjarje për shembull si ajo e ish zyrtarit të FBI-t, ta kapin si kauz dhe dalin të derdhën në shesh, bëj një takim tjetër elektoral. Tash çfarë duhet bëj opozita më flogërdani apo?